Based on True Story është një ekspozitë kolektive, e cila është u inspiru prej arti gjatë pandemisë që ka qenë një temë kryesore për galerinë. Është shumë e rëndësishme për cilë mbas një ekspozitës a fillimi i pandemisë, si që dim, është e pa shmangshme edhe pa e pa planifikuar me ditë sa ka më zgjatë. Kjo ka qenë një open call për artistët në Kosovë, edhe përzgjedhja ka qenë shumë sfiduese, se ka qenë shumë vështirë mi përzgjedh cilat mediume do të më shfaq. Ekspozita fillon me një kaos, me një instalacion e dy artistave të rinj, Laureta dhe Shkambi, mirë po prapë se prapë përfundon me kaos. Kjo është një mesazh shumë i thjeshtë implementimit të pandemisë. Një surprizë ka qenë e vogël sonte në hapje, ka qenë një performancë e një artistit, i cili ka performuar me një dhomë në hapsinë që është dizajnuar vetëm për to, ku në hapsinë mbrana është dheu i lulev dhe dhe lule, ku ai performon me një llosh e cili ka pas gjatë pandemisë në vendin ku jeton. Ekspozita është hapur sonte dhe do të rinë hapur vetëm një muaj ditë. Që kam ka pëlqyer shumë për ekspozitës është se i kanë cek, do më thonë, ndjenja cilët artistat në fjallë që e kanë kryu këta, kanë folë për emocionet të tyne dhe i kanë shprej emocionet të tyne në bazë të skulpturës që e kanë paracit këto, disa pikturave dhe instalacioneve që e paracit këto. Personalisht, më ka pëlqyer ekstrem shumë, se krejt na kemi kalu rreth qasojna, do më thonë gjithë kemi kalu pandeminë, edhe jemi ndi një qasë mënyre që këta e kam paraqit sot këto. Është një ndër ekspozitat e para që une jem ardhë, edhe seriosisht të më kalon një opinion shumë të mirë për krejt, dhe më thonë, këta që kanë dojtë. Ekspozita më përqej shumë, njëra që është artistat e kanë trajtu temën e pandemisë, është diçka e mrekullueshme, po ishalla e ma nuk kena me pas një tem tjil për me trajtu.